Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayidina wa habibina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të dashur dhe të nderuar motra dhe vëllezër besimtar. Ne vazhdojmë të lexojmë në një prej predikimeve të urtë të hoxhës së shkuar Shkodran Hafiz Shoqet Buriçi, këtu 80 kusur vite më përpara. Në vitin 1940, në revistën Kultura Islame, zotnia e tij publikon një hytbe xhumaje të mbajtur në shkurt të vitit 40 në qytetin e Shkodrës, në xhamin e tij, që tham xhamia e Hynqarit ose xhamia Sultan Bajazidit, rahmet past, që ndodhej brinj xhamisë së brinj Kalas Rozafa. Sot gjurmët e saj tham ekzistojnë, mirëpo vendi është i rrethuar nga ndërtimet për rreth që ndalojnë vizitimin apo hyrjen në atë vakëf të shenjtë. Në predikimin e tij, imami i nderuar edhe hafizi i shquar Shkodran Hafiz Shoqet Buriçi, në krye të herës na tregon se një besimtar, një musliman i mirë, është njëri që punon kërkon për të zhvillu jetën, për të ndërtu atë. Ndërsa ideja se besimi na don të izolum nga kjo botë, apo na don larg punës, pra na don të dembelosur dhe na don për tac, është një besim i mrapsht dhe një mendje trashësi, si kur se thot ai rahmet past. I drejtohet besimtarve duke thanë, o njerëzit e Zotit, dhe subhanallah, e kam menu gjatë ditës, por edhe ma përpara kur më kara në dorë kjo material. Dhe thënë, komunikimi i amel i këti predikuesit të nërum, që është një mësim dhe një udhëzim për të gjithë predikuesit, pra për të gjithë hatibët, imamet, myftilerët që kanë ligjërime. Me kenë fjala e ty në sama e amel, dhe me kenë komunikimi ty në sama njerëzor me besimtarët, apo me njerëzit në përgjithësi. Pra ne duhet të distancohemi nga komunikimet në të cilat nuk ka mëshirë, nuk ka përkujdesje, nuk ka butësi, nuk ka vullnet për të përshu si që duhet fjallën e Zotit dhe fjallën e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Thot, o njerëzit e Zotit, njeriu në këtë botë nevojitet për ushqimin, veshin dhe banimin e ti. Pra, përmend tre elemente shumë të rëndësishëm të jetës e njeriut, një faqin e dheut, që është ushqimi, veshmathja edhe banesa. A i thot se Zoti me mandinë e vet ka depozitu ke ai, pra të njeriu, mendjen. Ky është elementi i parë. Pran të cilës i ka vu edhe ngarkesa e detyra tu elan, pra njeriun, zëvendës mbi faqin e dheut. Pra Allah subhanahu wa ta'ala kur thot në Kur'anin famullart, kur i drejtohet me lekëve duke thënë, inni ja'ilun fil ardi khalife, pra unë përvendos në tokë një khalif, në sipas kuptimit të përgjegjësit edhe mëkamësit që do ta ndërtoj dhe do ta zhvilloj jetën mbi tokë, Allahu Azza wa Jall e ka shoqëru dërgesën e njerëzit si ndërtues në jetë me mendjen. Dhe këtë mendje e ka ushqy me atë çfarë i nevojitet për të gjetë më të mirën në jetën e përkohshme të kësaj bote. Prandaj na thot në shumë vende në Kur'anin famullart, si për shembull, "Waqulinzuru", thuaj, vëzhgoni, vështroni, shikoni, çfarë kanë në qiell dhe çfarë kanë në tokë. E fela yanzuruna, a nuk shikojnë, a nuk vështrojnë se si është krijuar, se si janë krijuar devet, fjala bie. Pra janë argumente nëpërmjet të cilave Zoti gjithësisë na tërheq vëmendjen për të vënë mendjen në punë, për ta ushqyer mendjen me dituri, për të prudhu me anë të mendjes, për të vështru dhe për të përfitu nga argumentet e ndryshme, të cilat Zoti gjithësisë na i shfaq në horizonte, si për të na tërhekve mendjen drejt ndërtimit të jetës mi shemuj konkret. Nëse Allah subhanahu ta'ala e nxit mendjen tonë dhe efton atë për të vështru, për të hedhë sytë në qiej dhe në tokë, do të thotë se Zoti gjithësisë po na fton drejt zhvillimit të shkencave, astronomin, vëzhdrimin e yjeve, galaktikave,
kur nafton të shohim tokën, nafton drejt gjeologjisë, edhe shkencave të tjera, që në përmjet tyre, regulojmë jetën tonë. Përfitojmë në përmjet tyre, për të qenë më kamës hak të Allahu Subhanahu Teala, mi faqen e dheut. Pasaj thot, pra Zoti e mallnin e vet, ka depozitu ke ai, pra tek njeriu, mendjen pranë së cilës i ka vuë dhe ngarkesa dhe detyra. Tu e lanë ze vendes mi faqen e dheut, dhe tu i batë për ulshëm dhe të bindshme, për të gjitha gjanat që egzistojnë mi tokë dhe mrena tokës, shtazë, bim dhe minerale. Pra si kur se thot në Kur'anin familartë, o se kharelekum, a i ka nështru për ju dhe ka vunë në dispozicionin tuaj çdo gjanë që i edhe në tokë. Mirë po nëse Zoti Gjithësisë në ka dhanë mendjen, e ka nxit mendjen, e ka frymëzu që të vështroj dhe të marrë nga argumentet edhe nga shenjat gjithandej në horizonte për të ndërtu, a i subhanahu ta'ala, çdo gja ja ka vunë njeriut në shërbim dhe në dispozicion, pra e ka nxit njeriun që të përfitoj nga çdo gja në jetë, prej krijesave, prej krijimeve, prej mirësive dhe begative të Allahut Azza wa Jall që ndodhen në tokë dhe në qiej. Thot shtazë, bimë dhe minerale. Dhe vetëm me anë të përpjekjes, kjo është një pikë shumë e rëndësishme dhe një detaj shumë i goditur i kësaj hytbeje, dhe vetëm me anë të përpjekjes, mundimit dhe punës, mund të plotësohet të ngrehunit e një ndërtese madhështore për parimi, si dhe të nxjerrunit e thesareve dhe depozitimeve të mshehuna në xhirin e dheut. Pra, po na thot Hafizi në Rum, këtu 80 vite më përpara, që muslimanët duhet me punu, duhet me gjetë rrugë të shumta të larmishme për me nxjerr minerale, për me pasë çfarë thesaresh fsheh toka e tyne, me pasë si duhet me shfrytzu hapësirat qiellore për dobin e tyre. Ja për shembull në Shkodër shohim jo shumë larg kufive të qytetit shohim disa aparatura të vendosura jo në tokën tonë, por në kufite një vendi tjetër, fqinj, të cilët kanë vendosur në majet e maleve mjete për të kursyer energji, për të marrë energji. Pse nuk e bëjmë në një gjatë të tillë? Subhanallah, a nuk e kemi mundësin, a nuk i kemi malet për të vendosë mjetet e aparatura që tërheqin energji, që në ndihmojnë për të kursy, pra me marë, me shfrytzu, dhe me kursy një kosisht për shoqërin, për njerëzit, a nuk kemi ne një tokë pjellore, a nuk kemi ne minjera pa fund, a nuk kemi ne lumej, liqene, prej të cilëve mund të marrim begati të pa numërta me cilat Zoti Gjithësisë e ka pasuru vendin ton, njëkohësisht njerëzit hynë në punë, njerëzit angazhohen, hapen variantet e reja të punës për të shfrytëzu kjo tokë, ky qiell, këto lumej, liqene, deti për të mirën e jetës në vendin ku ne jetojmë, subhanallah. Të shohim paksa se si Hoxha në Rum përmend se Islami kërkon prej nesh të lodhemi, të mundohemi, të sakrifikojmë, të punojmë për të nxjerrë thesaret dhe çfarë është depozituar nga Zoti Gjithësisë për të mirën e njerëzit në hapësirat e tokës së tij. Pra, kush nuk punon thot dhe nuk jep dobi dhe nuk është i dobishëm, pra nuk jep dobi për vete dhe nuk është i dobishëm për shoqërinë, dhe ai i cili nuk është i dobishëm, është më i ulët se shtaza e egër. Pra, kush nuk punon, nuk jep dobi, dhe nuk është i dobishëm, dhe ai i cili nuk është i dobishëm, është më i ulët se shtaza e egër. Subhanallah. Pra, njeriu parazit është më i ulët, pra më i padobishëm, se sa shtaza e egër, thot Hafiz, shoqet Buriqi. Shukojmë sot për shembull me shumë krenari edhe marrim shembull pozitiv nga Turkia, fjala vjen, ku dita ditës një gjojmë për zhvillimin e teknologjisë, për arritje
të reja në fushat të ndryshme, në ekonomi, në industri, përpjeket për të nxjerr, për të shfrytzu detin, për të nxjerr gazin, minjerat për të nxjerr floririn, hapësirat të ndryshme për të nxjerr naftën, industria për të prodhu mjetet të ndryshme, luftarake dhe jo vetëm, përpjekje në vazhdimësi për të ngrit ekonomin dhe për të ngrit një ndërtes me forcat e veta për të dëshmu si një shoqëri përparimtare. Dhe në fakt, kjo është modeli I muslimanit. Ky është modeli në fakt I shekujve të kaluar, të atyre shekujve që ne I përmendim si pjesë të historisë sonë të lavdishme. Themi Andalusia, po lexoj këtë ditë, po I rikthehem në fakt leximeve mi Andaluzin, noshta u bashkak edhe ndrimi jetë dje I një prej dijetarëve dhe historianëve më me famë të periudhës së Andaluzis, I cili ndroi jetë mramë në një moshë të thyer dhe nëse nuk gaboj është varros sot në Madrid, në varrezën e muslimanëve atje. Po I rikthehem leximeve për periudhën 1800 vjeçare të lulëzimit të islamit, të lulëzimit dhe gjallërimit të jetës në zemrë të Evropës. Subhanallah, një zhvillim I jashtëzakonshëm, një zhvillim I papërshkrueshëm, të cilin, kur e lexojmë, na duket nga njëherë I pabesueshëm. Dhe kur e vizitojmë në terren, sot e kësaj dite, po të vizitohen disa prej qyteteve të Andaluzisë, dhe të shihen disa prej gjurmëve që kanë lanë muslimanët këtu e shejku I ma përpara, bindemi plotësisht për atë mirësi të madhe që I ka dhënë Zoti atyre njerëzve. Në fakt duhet të themi, bindemi për aftësinë e atyre njerëzve për të shfrytëzu kohën, për të lartësu në dije, për të shfrytëzu shkencen, për të shfrytëzu artin, për të prodhu art, për të ba ma të miren që njeriu të jetoj me mirësi të Allahut në tokën e ti në mënyrën ma të mire dhe ma të begatë. Pranaj, me të drejt, ku shohim sot vendet të ndryshme, sidomos pjesë e ymetit tonë, si thash rasti I Turkisë, normalisht ndjehemi krenar dhe shohim me nostalgji nga e shkuara që në fakt me këtë gjurmë të reja, noshta nuk kemi ma nevoj me këty kokën pas. Dhe me thanë, na ishte njëherë, në fakt është sot. Dhe kjo, na bënë me menu për madhështin e fjales e pejgamberit alehi salatu wa salam, I cili thot, el khairu fija, o fi ummeti, ila jomil kjama. E mira është në mu dhe në ummetin tim, deri në ditën e kiametit. Që do të thotë se ky ummet, edhe nëse përgjumet, edhe nëse bie në klapi, edhe nëse bie në hutim, pra në gaflet, sërish rizgjohet, sërish rimkamet. Por te I përpjekjeve, për ta distancu nga thelbi I fesë, për ta vequ në xhami, për t'ja minimizu e thelbin e predikimeve, për t'ja minimizu thelbin e komunikimit dhe thirrjes islame, për te I përpjekjeve të panumërta, për ta etiketu nga njëherë me fjalë të paqena, me llogjepe që nuk I përkasin, për te asaj ky ummet ringrihet në kam. Dhe ringritja dhe rimkamja e madhe dhe rizgjimi I madh, si kur se e kemi përsërit dhe e themi shpesher, ka kohë që ka nisë. Dhe ne jemi të ftuar nga Zoti Gjithësisë që të bëhemi pjesë e këti karvani të begat, që na ftojnë me dritën e Zotit dhe bekimet e ti për të ecë për para, për të mirën e fesë tonë, për të mirën e ummetit tonë, për të mirën e shoqërisë tonë, për të mirën e marrë njerëzimit. Pra, kush nuk punon, nuk jep dobi, dhe nuk është I dobishëm, thame as për vete, as për shoqëri, dhe ai I cili nuk është I dobishëm, është më I ulët se shtaza e egër. Dhe muslimani është njeri I dobishëm, jo shtaza e egër, ose më ulët se sa shtaza e egër, Zoti na rujt. Hoxha thotë se në qovë se ka një popull, të cilin e shtyn dhe e mbron feja e ti, mos me qëndru statik në pikpamjet materiale, a I popull do të ishin muslimanët. Të cilët feja e tyre I thërret për me I dhanë rëndësinë e duhur nevojave materiale. Waletën se nasibe kemi në dunja, pra mos e harrohi isen të andet e kësaj bote. Allah subhanahu wa ta'ala thotë diku tjetër, wa iddu lehum ma stata'tu min quwwatin, wa ribatil khayl, pra përgatitun I sa ma tepër,
forcohuni sa më tepër, nga ana ekonomike, nga ana materiale, nga ana ushtarake, nga ana e forcës, pse? Që t'jeni një ymet i fort në gjitha drejtimet. Sepse ne, sepse muslimanët, sepse ymeti islam kur e kishte forcën në dorë, me anën e forcës, runte drejtësinë, përhapte tolerancën, përhapte të drejtën, mbronte të varfrit, mbronte pakicat fetare, mbronte pakicat kombëtare, mbronte të drejtat e krejt njerëzve. Kur muslimanët kishin forcën në dorë, nuk dhunun me të, nuk prenë në besë njeri me të, por kundërzi ndërtuan me të, dhanë shembullin më të mirë të qeverisjes dhe udhëheqjes, jo të një vendi të vogël, po të marrë njerëzimit. Përhapen dritën e Zotit dhe vullnetin e tij dhe lanë gjurmë të pashlyshme, sa që dijetarët orientalistë, historianët e famshëm të këtij shekulli, pra të kësaj periudhe 100 vjeçare, duke pa të shkuarën e muslimanëve, thanë fjala bie se nuk ka dëshmu historia e njerëzimit qëllimtar më të mëshirshëm se sa muslimanët. Thomas Arnold për shemb. Ose po lexoja sot Philip Hitin, i cili teksa përmend dhe ban krahasime ndërmjet marrëdhënies së muslimanëve me jo muslimanët edhe të kundërtën, thotë se në rastin e muslimanëve përgjatë gjithë historisë së tyre asnjëherë nuk është prerë në besë një jo musliman. Asnjëherë nuk është dhunuar për fenë e tij. Asnjëherë nuk është lënduar për shkak të fesë së tij dhe e kundërta me qindra dhe me mira raste, sikurse është të shmuar dhe është e parë në historinë e shekujve të shkuar. Mjafton të lexojmë për Andaluzinë dhe masakrat, terrorin e dhunën ekstreme të ushtruar kundër muslimanëve të prerë në besë në hapësirat e Andaluzisë, por jo vetëm. Allah, Allah. Në qovë se ka ndonjë popull të cilin e shtyn dhe embron feja e ti mos më qëndru statik, në pikpamje materiale, ai popull du të ishin muslimanët. Të cilët feja tyre i thret për me i dhanë rëndësinë e duhur nevojave materiale, dhe i shtyn për me punu për botën e tyre me qëllim të plotësimit të ekzistencës së tyre botnore, tu e kërkue me formue me ta një ideal, një shembull për popujt e tjerë. Ne flasim për shpikje të panumërta të dijetarëve dhe shkencëtarëve dhe kërkuesve, hulumtuesve musliman ndër shekuj, të cilët në fakt janë bërë piknisje për realizime të mëdha që i dëshmojmë dhe i shohim edhe sot e kësaj dite në marrë botën. Pra si të thush, shumë prej arritjeve të mëdha të shkencës sot e kanë zënafillën tek kërkimi, e hulumtimi, e arritja e muslimanëve, të cilët i dhurun njerëzimit dobi pa fund dhe nuk kërkun haraç për këtë dobi. E ban sepse kërkun atë që i tha Zoti në Kur'an. Shkuan pas dritës së Kur'anit dhe kërkuan dhe zbuluan për të mirën e njerëzimit, pa dallime. Nuk i majtën muslimanët arritjet e tyre për vete, por i përhapen që të përfitojë marrë njerëzimi, sikur se e shohim dhe dëshmojmë edhe sot. Tu e kërkuem me formuar me ta një ideal, një shembull për popujt e tjerë që rrojnë mbi faqet të tokës. Këtë gjë e vërtetojnë edhe disa prej verseteve të nalta të Kur'anit famëlart dhe ja fjala e Zotit, qof lavdue, i cili urdhëron në disa vende për të kërku, për të hulumtu, për të ecë përpara, për të zhvillu dhe për të përfitu nga koha, për të ndërtu jetën mi bazat të shëndosha, të besimit, të ndeshmëris dhe të përpjekjes, për të shërby, për të shërby njerëjut, krijesës më të dashur të Allahut, e për të zhvillu tokën me bekimet dhe mërësinë Allahut subhanahu ta'ala. Do të nalemi sot në këtë pikë dhe lutim me zemër që Allahu subhanahu wa taala ta mëshiroj hoxhën ton të urt Hafiz Shoqet Boriqin dhe kret hoxhallarët dhe imamet tan të urt e të dietur, të cilët e drejtuan këtë shoqëri dhe këtë vend drejt më të mirës.
tërhoqen vëmendjen dhe këshilluan në mënyrë që njerëzit të jetojnë me dinjitet. I lutemi Allah subhanahu wa ta'ala të na ulëzoj drejt ma të mirës në jetë, na baj për e tyre që ne gjojnë fjallën dhe veprojnë ma të mirën e saj. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.